Sokol Mjacaj, autori dyshuar i vrasjes së të dënuarit Arben Leshi dhe 11 zyrtarët e burgut të Peqinit, do të vazhdojnë të qëndrojnë pas hekurave. Mbi 6 orë ju desh gjykatës së Elbasanit të jepte këtë vendim të martën. Seanca nisi dhe përfundoi në masa të rrepta sigurie. Veshur mirë dhe gjak ftot, Mjacaj nuk u andau syt kamerave që e filmuan pas hekurave për vrasjen e tij të tretë. Gjatë 6 orëve folën vetëm avokatët e të akuzuarve. Ata që mbrojtën funksionarët e burgut të sigurisë së lartë kërkuan ndaljen e çështjes, pasi sipas tyre, disa prej të arrestuarve nuk kanë lidhje me vendin ku ka ndodhur ngjarja, pasi shërbejnë në sektore të tjera. Përveç Mjacajt, arrest në burgu caktua për Kamber Hoxhën, me detyrë drejtori burgut të Peqinit dhe 10 punonjës të këtij institucioni. Nga izolimi në qelik ka shpëtuar vetëm Wilson Shima, punonjës i burgut në sektorin e kamerave. Zyrtarët e burgut të sigurisë lartë pohetohen për shpërdorim detyre dhe akuzohen se kanë shkelur rregullat e sigurisë që nga mos kryerja e kontrolleve ndaj të dënuarit Mjacaj, i cili lëviste prej të paktën 20 ditësh me armë brenda institucionit të vuajtjes së dënimit. Në përfundim të seancës, Mjacaj, i cili të premten e 15 dhjetorit vrau me armë zjarri të dënuarin Arben Leshi dhe plagosin dritë shaqen, u transferua në burgun e sigurisë lartë të Fierit. Sokol Mjacaj është duke vuajtur dënimin me burgim të përjetshëm për vrasjen e dy turistëve çek 8 vite më parë në veri të vendit.